Pikrisht, kjo është esenca pra, e vetë saj situate me këto tensionime. Këtë punë e din qeveria, por një problem që e ka Kurti vetë si kryeministër dhe lideri vetëvendosjes, problemin kryesor e ka sepse e ka kundërshtuar fuqishëm, deri në masat protestave dhunshme, deri te kallja e parlamentit. Tani kur e ka kundërshtuar, ai nuk mund kthehet pas edhe filloj të flas për këtë temë. Si do ta menaxhoj këtë, është puna e tij, a do të mashtroj votuesit, a do t'i rrin besnik atyre premtimeve, a do të zbaton obligimet kushtetuese të shtetit të Kosovës, është çështja e ti. Unë, porosia ime, është kjo, e ke kallë Kosovën për asociacion, tash duesh me refuzu. Kjo është mesazhi. Po pra, duhet ta refuzoj, sepse mbi refuzim të asociacionit, ka fitu pushtetin. Ka ardhë në pushtet duke e kundërshtuar. Tani duhet të ta kundërshtoj edhe atë për para e kundërshton të duke kalur institucionet e pavarësit shtetit tonë që ju i kryua me gjak, tani duhet në tavolin të jetë i Zotit ju thot unë këte nuk e prëmë.